Qeveria ka vendosur në dispozicion një shumë prej 46 milion lekësh apo 400 mijë euro për rimbursimin e gjobave që u janë vendosur dhe janë paguar nga bizneset që nuk kanë zbatuar detyrimin ligjor për regjistrimin e pronarëve të tyre përfitues, sipas afateve të përcaktuara. Vendimi i votuar në fletoren zyrtare dhe që tashmë ka hyrë në fuqi, përcakton se ky fond shtesë në buxhetin e vitit 2022, miratuar për Ministrinë e Financave, do t'i kalojë qendrës kombëtare të biznesit për rimbursimin e masave administrative të paguara, të falura sipas ligjit nr. 112/2020 për regjistrin e pronarëve përfitues të ndryshuar. Kjo shtesë do të përballohet nga fondi rezervë i buxhetit të shtetit i miratuar për këtë vit. Por si do të kryhet rimbursimi? Subjektet të cilave u është falur gjoba e paguar, e vendosur ndaj tyre dhe përfaqësuesve të tyre ligjor dhe kanë përmbushur detyrimet përkatëse për regjistrimin e pronarëve të tyre përfitues, paraqisin pranë qendrës kombëtare të biznesit kërkesën për rimbursim, jo më vonë se data 15/12/2022. Kërkesa shoqërohet me dokumentacionin përkatës ku përfshihet emër mbi emri i individit, emërtimi i subjektit, karta identitetit, NIPTI, IBANi, emri i bankës pranë së cilës ka llogarinë personale apo llogarinë e subjektit, vërtetimi bankar që llogaria bankare ku do të arkëtohet kthimi i gjobës është aktive dhe ekstraktin e regjistrit të dhënave të pronarëve përfitues. Qendra kombëtare e biznesit pas paraqitjes së dokumentacionit, brenda 60 ditëve kalendarike kryen rimbursimin e gjobës në të njëjtën masë ekuivalente në lek në llogarinë bankare të përcaktuar nga subjekti përfitues.